Dimër, një portofol i rëndësishëm zhduket sërish. Kërkojmë që të gjithë të bashkëpunojnë në gjetjen e portofolit. Një revolucion që nisi nga zhdukja e tij. Postime, dyshime të thella, një ofertë që gjithkush e refuzoi. 500.000 lekë në këmbim të dokumentave në portofol. Një zonjë që sheh shumë, s'pa gjë. Nuk shef asgjë? Kam lajme. Një takim misterioz. Tre dëshmitarë zgjodhën të heshtin. Kush, çfarë, ku, kur, pse? Për pak sekonda do ta kuptonit se portofoli mbetet histori. Portofoli është në telefonin tënd. Instalo kartën tënde Credins Mastercard në iPhone dhe thuaj mirupafshim portofol.